Trupi gjykues shqyrtoi të gjithë dokumentacionin e dërguar nga institucionet e vlerësimit dhe zhvilloi një procedurë të thellë hetimi administrativ. Ky trup gjykues, pasi zhvilloi seancën dëgjimore në mungesë të subjektit Rovena Gashi apo përfaqësuesit të tij, në datën 20 korrik 2018, në përputhje me pikën 6 të nenit 55 të ligjit 84/2016, e konsideron të përfunduar seancën dëgjimore. Në përfundim të këtij procesi të rivlerësimit, trupi gjykues i përbër nga unë, Genta Tafa Bungo, me cilësin e kryesuesit të trupës, zonja Pamela Qirko, me cilësin e antarit të trupës, si dhe zoti Lulzim Hamitaj, me cilësin e relatorit, vendosi. Shkarkimin nga detyra të subjektit zonjës Rovena Gashi.